Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, një ditë mbushur me ngjarje dhe me evente të ndryshme për ju të dashuruarit. Çdo gjë pozitive do të ndodhë sot, kështu që mos u mërzisni. Veçarët duhet të jenë të përgatitur sepse do pasojnë ndryshime të mëdha pas takimeve emocionuese që do realizojnë. Financat do të jenë për kujdesin e yjeve. Demi, ankthi dhe stresi sot do të mbizotërojnë në marrëdhënien tuaj në çift. Bëni mirë të ruani qetësinë pasi gjithçka është kalimtare. Beqarët do të tregohen shumë strikt në përzgjedhjen e personave që do të preferojnë të takojnë. Financat do të vinë duke u ekuilibruar fal menaxhimit tuaj. Binjakët, çdo gjë sot do të jetë në ekuilibër si kariera juaj edhe dashuria. Jeni në një mendje me partnerin lidhur me një çështje zemre. Beqarët do realizojnë plot takime emocionuese, por nuk do të jenë të vendosur për hapa të mëtejshëm. Financat nuk do të jenë shumë të mira, kujdes me shpenzimet. Gaforia, ditë e vështirë sot dhe nuk do të keni pranë asnjëriu tuaj të zemrës. Kjo gjë ju penalizon sepse gjithmonë mendimet e ftohta janë më të saktat. Beqarët duhet të mendojnë mirë para se të hedhin hapa sepse mund të lëndojnë veten. Në planin financiar parashikohen probleme serioze. Luani, sot dita paraqitet shumë e bukur, veçanarisht për ju që jeni në një marrëdhënie në çift. Çdo gjë rreth jush lidhet me kreativitetin dhe sportin. Beqarët duhet të tregojnë mjaft hapur në takime nëse do duan vërtet të ndryshojnë statusin. Financat do vinë duke u përmirësuar dalë nga dalë. Virgjëresha, tensionet në çift lindin nga mungesa e dialogut. Mundohuni t'i kushtoni kohën tuaj partnerit për të parë pse keni probleme kohët e fundit. Beqarët këshillojnë të presin edhe pa kohë para se të fillojnë një lidhje. Financat paraqiten të mira, madje mund të kryeni edhe shpenzime. Peshorja, edhe pse sot do të zgjoheni me shumë pasiguri rreth partnerit, gjatë ditës do të shikoni se sa shpejt do qartësohen gjërat. Beqarët do të kenë plot takime interesante nga të cilat mund të nisin vetëm lidhje kalimtare dhe asgjë serioze. Financat mundohuni t'i mbani sa më shumë nën kontroll. Akrepi, sot do të merrni lajme të mira nga partnerit të cilat do t'ju emocionojnë. Gjithçka lidhet me planet që keni diskutuar për të ardhmen tuaj. Beqarët do refuzojnë të gjitha ftesat që do i bëhen për takime, pasi nuk do ndihen gati për lidhje. Financat nuk do të jenë të mira, Plutoni do të pozicionohet keq te buxheti juaj. Shigjetari, sot është një ditë shumë e bukur për të shijuar me veten dhe partnerin. Do kaloni momente vërtet relaksi duke haruar për pak kohë punën. Beqarët nëse duan të ndryshojnë statusin, duhet të pranojnë ftesat dhe të njihen me persona të rinj. Financat paraqiten të mira. Britjapi, energjia dhe entuziazmi do ju shoqërojnë sot gjatë gjithë ditës ju që jeni në një marrëdhënie. Do të përçoni vetëm energji pozitive sot. Beqarët do të kenë shumë komplekse dhe nuk do të përshtaten dot me asgjë nga personat të cilët do takojnë. Financat nuk do të jenë të këqija. Ujori, partneri është mësuar me çmenduri të tuaja, kështu që sot do të përshtateni. Në punë do të keni shumë intensitet gjatë ditës së sotme. Beqarët do të jenë me fat sot dhe do mund të realizojnë takimet që kanë ëndëruar. Financat do të jenë të mira, mund t'i lejoni vetes dhe ndonjë shpenzim. Peshqit, sot janë shumë të pak personat tek të cilët keni besim dhe që mund t'ju rrëfeni. Do të keni një bisedë gjatë dhe me partnerin. Beqarët nuk do të jenë me shumë fat në dashuri, prandaj mirë është të kalojnë kohën në shoqëri të miqve. Në planin financiar do të jeni me shumë fat. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.